Dënimin me 140 vite burgi kërkoi prokuroria e posaçme gjykatës për 10 pandeurit si të përfshinë nxjerrjen e rreth 500 kg kokainë në frakull të Fierit. Për shkak se procesi ndaj të arrestuarve është zhvilluar me gjykim të shkurtuar, ata përfitojnë ulje të dënimit me 1/3 në rast se do të gjenden fajtor. Për Nikolin Gjolenën, prokurori posaçëm Adnan Xholi kërkoi dënimin me 18 vite heqelirie, pasi cilësohet si financues dhe organizator i trafikut të kokainës. Nëse ai shpallet fajtor për këto akuza, do të vuajë dënimin me 12 vite burg, pasi përfiton nga gjykimi i shkurtuar. Gjithashtu i njëjti dënim u kërkua dhe për Vilson Çervanaku e Klajdi Kodrën. Ndërsa prish krye komunarin Viktor Çervanaku që vuri në dispozicion të grupit edhe banesën që shërbeu si laborator për nxjerrjen e kokainës nga plehu kimik, u kërkua dënimi në 16 vite që në aplikim të gjykimit të shkurtuar, kon në 10.8 vite heqelirie. Vetëm për Julian Malaj nuk rikualifikua vepra penale nga ajo e trafikut të drogës në kuadër të grupit kriminal, në mos kallëzim krimi duke kërkuar dënimin me 2 vite burg. Spaki tha gjykatës që të akuzuarit të vuajnë dënimin në një burg të sigurisë së lartë. Droga e fshehur në plehun kimik që vinte nga Kolumbia u zbulua në nëntor të vitit 2022 pas sinjalizimeve të DEA-s amerikane dhe autoriteteve malazeze.